Përshëndetje miq nga kjo e diel e mrekullueshme, ju uroj me gjithë shpirt që të kënaqeni me fëmijët, me shokë, me miq. Sot doja të filloja një komunikim me ju nëpërmjet një shprehje të Gëtes, ku thotë që uria i shpie në grep edhe peshqit më të mençur dhe që njeriu të realizojë atë që kërkohet, duhet gjithmonë ta konsiderojë veten më të madh se sa është. Doja të bëja një falënderim karshi një njeriu shumë të madh të sektorit tonë, Roland Kristo. Roland Kristo ka maru La Sapiencën shkëlqyshëm, ka qenë përgjegjës i peshkimit, në vitet e fundit ka qenë zëvendësministri i peshkimit, ku e ka shtyrë përpara sektorin tonë, arritje mas arritjesh, dhe mu sot më kanë vënë një përgjegjësi gjithë komuniteti i peshkimit, të dal dhe ta falenderoj këtë njeri, këtë biolog të madh, këtë njeri të pasionum, që kishte gjithmonë parim për të shty sektorin përpara dhe për të luftu horrat. Roland, faleminderit për çfarë ke bërë për ne. Më vjen keq mas gjithë këtyre 3-4 operacioneve që ke bërë, që të tërhiqesh nga puna jonë. Por Rolandi para 2 ditëve është tërhequr edhe nga kryetar i Komisionit të Përgjithshëm të Peshkimit të Mesdheut, kur mbasi mbaroi 4 vjeçin e parë, Brukseli propozoi dhe insistoi që ta mbante edhe 4 vjet të tjera, të cili Rolandi nuk i përmbylli. Dhe mbas 3 vjetëve, ai në Malaga të Spanjës, ku komisioni kishte mbledhjen e radhës, kërkoi dorëheqjen për arsye shëndetësore përpara ministrit spanjoll të peshkimit dhe përpara gjithë anëtarëve të Mesdheut dhe të Këshillit të Europës. Dhe ata i bën një surprizë shumë të bukur që unë du ta ndaj me fotografi me ju. I shkruajtën që të gjithë në shqip: "Faleminderit, Roland." Dhe ne, peshkimi shqiptar, duam të të rifalenderojmë me gjithë shpirt dhe ne të kemi zgjedhur organizata e menaxhimit të peshkimit, që mendojmë që jemi ajka e peshkimit të Shqipërisë. Ju kemi zgjedhur ju, Roland, president nderi të organizatës menaxhimit të peshkimit, që të vazhdosh na japësh përsëri këshilla dhe të vazhdosh përsëri aq sa ke mundësi të kontribuosh për ne. Faleminderit, Roland, dhe inshallah edhe shumë djem dhe vajza të reja shkojnë në gjurmët e tuja në administratën shqiptare. Faleminderit.